Përshëndetje, për ju me sa firë dhe gjithë shikuse të kanalit. Faleminderit shumë për kohën, pra sot keni reaguar, a keni konsideruar pra ndërhyrje këtë çfarë ka bërë Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal dhe i Komunës së Prishtinës, pse si pas jush? Po sot në mëngjes kemi pranuar një kërkesë nga Komuna e Prishtinës, që neve si Asociacioni i Komunave të Kosovës, mekanizëm me cili mbron interesat e komunave, dhe duke marrë parasysh që Komuna e Prishtinës është një nga anëtarët e Asociacionit të Komunave të Kosovës, ku është kërkuar nga Asociacioni i Komunave të Kosovës të analizohet një shkresë e dërguar nga Ministri Elbert Krasniqi me datë 8 qershor 2022, ku ndër të tjera në këtë shkresë thuhet që Ministri Elbert Krasniqi kërkon në mënyrë decisive nga kryetari i komunës që vendimin duhet ta ndryshojë për dhënien e nëshfrytëzim të pronës komunale. Dhe këtu neve si Asociacioni i Komunave të Kosovës konstatojmë që niveli qëndror nuk ka të drejt të kërkojnë nga komuna se sa mund t'ja jo pronën e vetë komunale në shfrytëzim dikujt. Se kjo është në bazë të ligjit për dhënien e pronës komunale në shfrytëzim dhe këmbim është e drejt ekskluzive e komunës të përcaktoj afatin e dhënies së pronës e vetë komunale në shfrytëzim. Këtu nuk është kompetence kryetarit që ta marrë një vendim të tillë, mirë po është kompetence kuvendit komunal me propozim të kryetarit, ashtu është edhe në ligj, për dhënien e pronës komunale në shfrytëzim dhe këmbim, dhe shikoni tash, unë nuk do të hyj në procedura tjera, se si janë zhvilluar procedurat të akordancat që janë bënë mes nivelit lokal qendror, mirë po kuvendi komunal i komunës së Prishtinës ka marrë vendim që këtë pronë t'ja japë në shfrytëzim këti operatori ekonomik për 99 vite. Dhe ministria e cila i administron komunat mund vetëm të shqyrtoj liçmërin e vendimit. Mirë po jo të kërkojnë nga komuna, në këtë ras nga ministri Krasniqi, të kërkojnë nga një kryetari i komunës që të ndryshoj atë vendim. Do thonë kjo është shkelje në drejt për drejt në kompetencat e komunave dhe në autonomin lokale. Vendimin i kuvendit komunal duhet të respektohet nga nivelli qendror. Vendimin tash unë nuk e di me sa numra është marrë vendimi, mirë po shkjet që është marrë me shumicën e antarëve të kuvendit komunal. Arsyetime cilat jepen se a duhet tjetë, apo s'duhet tjetë, a duhet tjetë 99 vjetë, apo 1 vjetë, apo 15 vjetë, unë e po besoj që janë diskutuar në takimin e kuvendit komunal dhe aty është marrë vendimi për 99 vjetë. Neve se asociacion vetëm me kemi diskutuar këtë kërkes të ministrit Krasniqi dhe nuk kemi hynë në detaje se cilat kanë qenë bisedime tjera që kanë ndodhë me nivelin qëndror dhe neve kërkojmë nga nivelin qëndror se po përsërit e raste, ishtë është rasti, nuk është rasti vetëm, e patëm rastin e fresë të kemi nga Ministria e Arsimit. Dhe gjykata kushtetuese kërkoi nga niveli qendror që t'i respektoj kompetencat e autoriteteve lokale dhe të mos ndërhyjë në kompetencat e nivelit lokal. Këto kompetenca edhe njerë po e theksoj, me përdhënien e pronës komunale në shfrytëzim i takojnë komunës në këtë rast përmes kuvendit komunal.